Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem teslimen kesira. Allahu xhalla ve ala falendrojm, vetëm për të ndihmën dhe falë kërkojm. Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, me familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në fund të kësaj bote. Të dërgoj besimtarë po vazhdojmë edhe sot inshallah me hadithet të sot i ka përmbledh Imam Buhariu rahimullah në librin e tij që kemi folur për të, librin Al-Adab Al-Mufrad. Ande jemi në kapitullin e parë të këtij libri dhe sikur që e kemi përmendur Buhariu rahimullah në kapitullin e parë të këtij libri flet për respektin ndaj prindërve. Edhe në aspektin e vlerës, rëndësisë, dispozitave shëriatike, pastaj edhe disa rregullave tjera që kanë të bëjnë me këtë raport të rëndësishëm dhe të ndishëm mes njerëzve. Të imbrëndër disa hadithe që flasin për vlerën në respekt në prindërve, dhe që flasin se besimtari, në qofë se nuk është i kujdesshëm, jo vetëm që humbë shpëlimet të mëdha, mirë për mos respekti është dhe nga mëkatë të mëdhaja, sikur se kemi përmenë në hadithe të kaluara. Dhe kemi folë për disa forma të këti mos respekti, edhe në aspektin e komunikimit, edhe në aspektin e sjelljes e kështu me radhë. Mirë po të ndërrozër, me që bëhet fjallë për, do më thonë, bëhet fjallë për njerëz, sado që ata të kanë vlerë, sado që ata të kanë pozitë, me gjithat, raporti dhe respektin e tyre është i kufizuar. E ka kufizuar Allahu te barekutaala. Askush për njerëzve, kush do qoftaj, nuk ka drejt mbi diken pa kufi. Qoftë atjetë, pejgamberi Zotit të bare këtë ala. Lere më ndë kusht tjetër. Rëndaj, pejgamberi Allah të azogjel, që Allah ka dërguar të kënjerëzit, në qoftë se kështë me kërku nga njerëzit, kërë nuk ndodhë, po përflasë hipotetikisht, për me tërgu kufit, si kur të kështë me kërku nga njerëzit, që me adhrua të e posë Allahut, njerëzit, do të ishën të obliguar me refuzu. Po pejgamberi Allahot, së prish pun, përndaj, si kurse ka thonë pejgamberi Alehi Sratu Sram, mos e të prani në lavdrimin tim. Si kurse ka të pruar të krishterët në raport me Isaun bin e Mërimës. E si tja bëmi e Rasul Allah, në të kuptim, ku janë kufit, ka thonë pejgamberi Sram, kufit janë, për rrasë kuptim të komentit, kufit janë se pejgamberi sëmë është robi Allahut dhe i dërguar i Allahut. Kaq. Dhe kjo është bukuria kësaj feje, që të mësën mirë, por i vendos kufit. Është feje mesatare. Asë nuk e len të shtrënguar, por asë nuk e len të hapur, të pakufizuar. Dhe Allahu Gjellewala është ai që i ka vendos kufit. Ne jemi ata që i ruajmë kufit. Por nuk jemi ata që i përcaktojmë kufit. Nga se këto i ka përcaktuar Allahu xhallahu ala nga sa është i gjithdijshmi dhe njerëzit kanë me i dhonë llogari vetëm atij për respektin dhe kujdesin e këtyre kufive. Prandaj Buhariu rahimullah pas shumë haditheve që flasin për vlerën e prindërve, që flasin për rëndësinë e prindërve, vazhdon me një kapitull të ri ku thotë kapitulli që flet se duhet respektuar prindrit deri kur kjo nuk kalon në mëkat. Deri kur kjo nuk kalon në mëkat. Nga se ka mundësi që me kalon në mëkat, do më thonë që prendrit me kërku, diçka nga fëmijët e tyre, e që aja realisht bie ndesh me kërkesë të Allah të bare këtale. Unë prit me kërku nga fëmijë u ti, diçka që Allah u gjellore ka ndaluar. Nuk është në regu, nuk banë. Atër e këtu më, respekti mërë fundë. Nga se pejgamberi ka thonë, La ta'ata li makhlukin fi ma'siyat al-khaliq. Nuk ka nështrim dhe për ulën ndaj krijesës në qoftë se i bëhet mëkat krijuesit. Nuk ka kuptim. Nga se kush na ka mësuar me i respektu prind? Allahu azza wa jall. Kush na ka obliguar me i respektu prind? Allahu azza wa jall. Pra nuk është e kuptimt, nuk ka logjik që tash në bas të këture uzimeve mi bo Allah gjuna. Zban,
Ajna ka mësu me respektu dhe ajna mësën si me respektu. Ndaj, të më thonë, nuk duhet asë njëre fëmiju në emër të dashuris për prind apo në emër të afërsis për ta me i kalu kufit Allah të azogjel. Por asë prindrit nuk duhet që në emër të argumenteve, në emër të udhëzimeve tare që flasim për rrezikun e prindit me i bu presion fëmijët me bu gjuna. Zban, nga se këtu nuk ka nështrim. Për shembull me i thonë, për hatër tem, mos e falë sa bojnë, ose e ludhë fleja, pëtën. Për shembull, ose me i thonë, diqka për i qërët saktuar, me i thonë, për shembull, vajzës, që mos me bëndohë shamin, ose me thonë, hekja vetë sot, se kena, dhe me thonë, darësën, e kështu me radhë, kjo së shkana, pëtën. Nga se Allah të barë e kotale, e ka ndaluar, pëtën. Pra ndaj, dhe mund kjo qështje është regulluar me regullet e fesë. Këtu nuk ka ndërhyrje të raporteve, por ka zbatim të regullave, ka zbatim të regullave. E shemë bujtir të shumë gajte e përdeshmohën. Pra ndaj, respekti po maksimalisht, edhe Bukhariu Rahimullah shumë i kujdesshëm në tretimin e kësaj teme së është ndishme. Pra ndaj, fillon me këtë tem, sëtë e vazhdojnë me të teme tira matutje, që e regullojnë në mënyrë të mrekullush me këtë aspekt të raporteve, domthonë të kufive të respektit. Dhe lidhe me këtë çështje, Buhariu Rahimullah ka pranuar një hadith i cili në aspekt në jashtëm, me të vërtet, nuk t'jap me kuptu se që falit e ko hadithi me kaptinë në thëmë. Kaptinë është respekti i prindve deri në kufit e mëkatimit. Për të i kësoj s'ka respekt. Pasaj ka pranë një hadith që është pak më i gjatë, por këtu është fiku i Buhariut Rahimullah. Dhe më honë përmenë disa hadithe që duhet me të vërtit me mjeshtri me i gjitë se pse këj hadith është nën këtë kaptinë. Ndë djetartë me të vërtit i kanë shërby këti aspekti shumë duke i nëzirë këto aspekte, këto margaritarë që i ka përmenë imam Buhariut Rahimullah. Hadithi që është përmen, është hadithi i Ebu Derdës, radiallahu ta'ala anhu, i si thot se e usani Rasulullahi sallallahu sallam bi tisëin. Më ka porosit pejgamberi sallallahu sallam me nënt gjera. Pejgamberi më ka porosit me nënt gjera. Ka thonë, la të shrik billahi shejën, u in kutiqte e u hurrikte. Masiba Allahut shak në adhurim. Edhe në qofse të cëptojnë, apo në qofse të djegin. Kjo pjesë, dhe më thonë, është e ngjashme me ato mëhere që kemi folë, se ajo që e kryeson agjendën e kujdesit e respektit është fillimisht besimin Allahun azhjel. Gjithë shka burën për këtë ujtë. Nga besimin Allahun, nga nërtimin dhe Allahut burën edhe respekt ndaj prindërve, respekt ndaj të tjerëve, me zveti, ndihma, krejt për këtë burën. Nga besimin Allahun azhjel e vala. Prandaj, është me dëvërtet qështje me e madhe. Dhe ka thonë pejgamberi, mos i ba Allahut shirk, edhe në qoftë se të coptojnë, apo në qoftë të djegin. Mirë, në adim se në qoftë njëri është i kërcnuar me jetë, lejohet me dhonë me gju atë që ka nuk i besën me zemrë. Sikur se ka ndodhë me Ammar ibn Jasir, radiallahu ta'ala anhu, kur dy përndëti i kanë ekzekutu në mënyrën më brutalet mundshme, kure ishtë. Nonët i Sumejen dhe babën e ti Jasirin. Në këte janë dy banorët e parë gjenetit nga umeti Muhammedit alayhi salatu wasallam. Të parë që janë vra dhe kanë vdek, domthonë, që i ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasallam. Të parë kanë qenë këta. Dhe kur ka pa këtë keq trajtim, Ammari kon djalëri të prindve të tij dhe kanë kthy tash kokën kaj. E ti çka po thotë? Ka fol fjalë të këqija për Muhammedin alayhi salatu wasallam. E ka mu, ka mashruaj, e kështu më ratë.
Pastaj e kanë lënë Kurajsh lirë. Edhe ka bërë ndërgjegja, çfarë bona? Mos vet e kanë nxitur tek pejgamberi alayhi salatu wasallam, kur ja Rasul Allah, ku mbo diçka mos vet ku mbo. Çka ke bë? Ku fol për ty atë çka s'bën me fola. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Kayfa wajadta te qalbak?" E zamra, çfarë bëj kur falshete? E zamra ku ne qet, me zamër jo është me gjuhë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, in adu fa'ud, nëso pat çështë të bëjnë presion, e të kësën me jetë, o pat çështë të bëjnë jafën. Ka qenë periudha Mekës, periudha presionit e dhunës, e kështë më radhë. Përndaj, ka argumente që flasin, dhe ka qëmita jeti, illa men u kriha, o kalbuhu mutmainun bil iman, kush detyrohet, dhe ka presion, kërcnim, do më thonë, për me ekzekutu, mi a marë jetën, lejohet, me kush që zamër ti me kone qetë, e pal kundur nga kjo presion. Tash, kjo adit përthat më zba shirkë, edhe në që dhe të cëptojnë edhe djegin, dërsa ajeti përthat banë, a ka kundërshtim? Ska kundërshtim, apër. Absolutisht, nuk ka mundësi me pas kundërshtim në tekstet e fesë, nga se janë nga Allahot e bare këtala. Po disa njerëz me zamërat smuta, mezi prisë me gjithë diqka që ka në aspekt tja shtu me dhe mund që apeshe, suneti e kundërshton Kuranin. Pastaj me mu sunet në pejgamberit alayhi sallam. Kjo është padyshim tendencioze dhe paqëndrueshme. Nga se dietarët i kanë gjetë gjithsam, domthon, ato pretendime që mund të duket se ka kundërshtim dhe e kanë gjetë lidhjen me syrin apo. E kanë gjetë lidhjen në mënyrë të natyrshme, pa ngarkesa, në shumë të natyrshme, shumë të rregullt. E si është kjo, është tash kjo hadith që thot pejgamberi sa mos bësh shirk, edhe në qoftë se domthon të diegën e çoptoj. Ka thonë djetarë se kjoj ka dy kuptime. Kuptimi parë është, dhe me thonë, mos gaba me leju që presioni që kërkojnë prej teje me gjuhë me thonë me kalun zemër, ma këta. Donë, me thonë dhe me zemër, jo. Në u dhe bila, zotë, njeriu me, bo, me donë në mos besim si pasu e presionit. Kjo zbanë se zemër sa një kërkush. Pa njëri ka mundësi si pasoj e presion të jashtëm nga aspekti verbal me kalu në aspekt të zemës branëshëm. Ka mundësi ke me ndodhë. Andaj ka thonë për këto mos e leja kur me ndodhë. Mos e leja me u, dhe më thonë, me u lkund, me u hamend, zemëra jote. Edhe në qofse, ndodhë e që është përmen haditha. Në zemër uje, të branëshme uje, bindjet uje. Ndërsa, deklarimin e jashtëm, në qofë se presurën është din këtë një vend, të lejohet atëm. E dyta, kuptimi dytë kanë thonë që, këtu hadithi nuk fletë në mënyrë juridike, si dispozit. Dhe më thonë, mos i balot shirkë edhe në qofë të se. Kjo, mos, dëmë, kjo nuk është kuptim të dispozitës, po në kuptim të këshilës. Dhe edhe pse ke të lejuar ti, edhe pse e kitë të lejuar ti që me e thonë të kundër të nësa që besan, por në qëfë se mund është me bo sabër, do t'jesh shëhet, t'jesh dëshmojnë rrugë të Allah të barë këta, që je vra dhe e ekzekutu në mbrojtjit besimit, për e ka situata ku në riu duhet me bo këtë, me pranu edhe me u ekzekutu nga agresorët, nga zlumqarët, dhe mos me leju që publikisht me shpallë mosbesimin, nga se shpallja e mosbesimit publikisht nga njerë që mund t'kjen dikim, mund t'jetë shërë për ata që mësë t'junatën. Për nga një stabiliteti e qëndrushmëria e njerëzve që janë, dhe më honë, faktur në shoqëri, janë me ndikim shoqëri, është shumë dhe më thënës. Dhe këta njerëz, dhe më honë, dhe me pas kujdes ku i përdorin lehtësimet, e ku i marrin, do më thonë, mundësit e tolerimit, avon. Por nga njëra nuk banë. Dhe kjo e pasaj përsaktot me regula tjera, avon. Por kuptimi adithit është rrëtur e duqirë dhe s'ka kundërshtim me ajetin edhe me uzimet e tjera, avon. Pasaj ka thonë pejgamberi, sa sërëm e Buderdës, radiallahu ta'ala anhu, wala të truken në salate el mektube mute ammiden, wa men tëra keha mute ammiden, beri et minhu dhimme. Mos gabo me elon namazin farz, kur me qëllim. Mu habit me nëzun gjumit i qëka të tërës, ama qëllimisht,
kur mos gabo melon. Pse ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kush e lën namazin qëllimisht faqad bari'at minhu dhimma. Largohet nga ai garancia e mbrojtjes. Me Allahu te bareku teala çdo besimtar i ka garantuar mbrojtje edhe në dunjë edhe në ahiret. Mbrojtje në dunjë nga dilemat, nga sprovat e devijimit, epsheve e kështu me radhë, ndërsa në ahiret i ka garantuar Allahu xhallahu ala çdo besimtar i mbrojtje nga zjarri i xhenemit. Ndërsa nëse e lën namazin, kjo garancë më nuk është më valida. Për. Ka mundësi të runë, ka mundësi nuk të runë. Prandaj, një njeriu që e fal namazin, e kryen namazin si duhet, i ringati namazin si duhet, i garanton pejgamberi sa sem se Allahu xhallahu ala e ruan dhe e mbron nga devijimet, e ruan Allahu xhallahu nga mëkatet, nga se namazin këtë punë e ka me të rujt. Ama e që se fal namazin, nuk është i mbrojtur nga lejtitit, nga devijimet, nga haramet, nuk është i mbrojtur. Që le namazin. Kjo garancë largohet për tjetër. Dhe Allahu xhallahu ka garantuar se në ahiret ka me i mbrojt besimtarët nga zjarri i xhenemit. Po ai që nuk falet, nuk ka këtë garancë. Pastaj ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wala tashrabanna al-khamra" fa inna miftahu kulli sharrin. Mos gabo me pi alkoolin, nga se është qilë si gjithë të keqe. Krejt portat e këqia, qilën me qilë si në alkoholit. Krejt. Edhe, dhe më thonë, amoraliteti, edhe konfliktet, edhe vrasjet, edhe shumë probleme i qilë kush? Alkoholi. Për ta është quajtur, nona e të këqijave, për është baza e të këqijave. Alkoholi edhe droga. Se droga është në këtë kategori. Nga se ja humb njeriun mendjen dhe ja pamundson funksionimin e duhur të logjikës dhe arsyes së tij. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wa ati'u walidayka wa in amaraka an takhruja min dunyaka fakhruj lahumā." Këto është e pjesa që Buhariu ka pranë këtë hadith krejt për këtë kapitull. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, bindju kërkesave të prindve tu, edhe në qofë se kërkujnë me dal nga min dunjake, me dal nga e që ti e posedon nga kjo dunjapër, me lënë pasurin, apo qka do që ki në dunja me posedun, se kërkujnë për ti e me lënë leje, respekt për prindve tu nësë ata këtë e kërkujnë, por kë nuk o bashkë shështut, i ka do regula, po, i ka do regula. Fillimisht, pse ka përnë këtu Bukhariu këtë hadith, pra, nësë përshojmë këtu që i ka dhe qëka që të pegamë sëmë mësë ju bindë gjuna, për kënda zi, këtu këtë bindë ju, e ka pru përshka këtë të shprejes, të më thonë, bindë ju në dunja, që i vjen, në qështët të ahiretit është të kufizu, më thonë. Nëse kërkujnë për te dunja, po, si kërshë Allah ka thonë, o sahib huma fi dunja, ma'rufa, në dunja mirë sëllë me ta, jep ju dunja, për. Mirë po, në qështë të ahiretit, nuk është qështë tja apër kështu blanko që dojnë. Ja, e ka kufit e veti, ka regullat e veta, për. Edhe në dunja që është të apër. Mirë po është me apër, për. Për ndaj, për shambull, nëse ka të bëjmë ndë një interes dunjas, edhe prind, për shambull, kërkojnë që, mos me e fitu atë interes, mos me marë ato thimë për atë interes, ose të kërkojnë me e gdojnë nga prunet caktuar, dhe e kitë mund shme me ikë, nuk dëmto shumë këtë qështje, ngaj, raspik në e prindve, ka përparsi ndaj, krenësive dunjasove. Po dhe kjo i ka kufit e vetë. Për shabu nëse mund të këtë në një konflikt mes vlazërve, e i thotë baba djolit, leja për birë jam, apo, ti nështë më ushme upë një gjusë metrë atë jopën, po leja, knacin e babës me fitu apën. Ose diçka caktuar atë për shembull, bë sabër. Ose valla diçka për dunjën si duhet, jep japton. Kjo është e kërkuar. Dhe Buhariu rahimullahu ka thënë këtu se punë dunjës çështja është më fleksibile, çështja është më e hapur, jep ja. Edhe pse se ki obligim më dhon, jep ja. Lësho pa. Për hatër të kënaqësisë së prindve. Ama ashtu në ahirat
në punë të ahiretit, ja, pëtër. Punë të ahiretit në gjitha ato punë që për to këna me dhonë logari, për Allah të madhumë, për ndajnë to, thash, është e kufizuar me kufitë shëriatë të. Pasaj ka vazhdu pejgamberi sasar në këfilën e budherit, dhe me thonë, ku në porosi që njeri ju edhe si mi i regu raport me udhecin, dhe me thonë, mi u bindë, me pas një falloj edhe respekti, mos me bo probleme, mos me shkaktu telashe, mos me shkaktu rëmujet pa nevojshme, e që këtu pasaj kanë regullat e veta, kur lejohet, e si lejohet, po në esenës, besimtari është i kujdeshëm, edhe për çdo pakënaqësi caktuar që mundet me arë nga udhëheci, nuk bën probleme, nuk bën rëmuja, gjen rrugat ndryshme për me regullu, po jo përmes dhe me honë, kaosit, e përmes shkatërimit, e përmes daljes kundër ti që mund të ketë pasaj pasojë shumë më të mëdha se ajo që ai po e kërkon, e kështu me radhë, feja këtu i ka rregulluar pasaj me çështjet e edhe argumente të tjera. Pasaj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Wala tafrir min az-zahfi wa in halakta wa farr ashabuk." Edhe mos gabo me ik nga fronti i luftës, edhe në qoftë se rrezikosh me vdekje edhe ikin shokët e tu, ti mos e shoh frontin. Ruaj vijën. Se ti spaku mos e bë sebeb që pikës tonë me armiku Allah na ruaj. Pastaj ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Unfik min tawlika ala ahlika", edhe nga pasuria që Allah ta kap, shpenzo për familjen tonë, maja familjen, kujdese për familjen tonë. Dhe ka thonë: "Wala tarfa asaka an ahlika wa khifhum fillahi azza wa jall." Domthon ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, në aspektin e edukimit të familjes edhe mbajtjes së rregullit, domthon maja ka i shtak të shtëpia. Kjo maja ka i shtak të shtëpia, nuk është ti në udhë bla me rrehmat shtak me shkaku domë jaftën. Mirë po, me një aspekt e ka një kuptim që domthon maja i faran në shtëpi jaftën. Edhe ka kazu pejgamberi çish me maja këtë në shtëpi. Wa khifhum fillahi azza wajal. Kjo është baza e edukatës në fëmijëve, në vëzër. Baza e edukatës është që me imësu njerës me pas frikë Allahon, e jo me pas frikë prindin, ose me pas frikë, për shambull, që që imësojnë, mos se vjenë policia, pëtën. E tutin me policia, e tutin fëmijën e vogre, tutin me Allahon, aso qenë. Jo në kuptim e tutin me Allahon që me pas aj panik, po me pas frikë respekt dhe i Zotë që barë, të barë këtara. Allahon nuk e tanë, Allahon për këtë denan, nuk në Zotë s'është i kënaqur me këtë. Prandaj nëse kjo bazë e edukatës ekziston, atëherë padyshim se me rinë Allahut proceset e tjera edukative kanë më qenë shumë më të suksesshme dhe shumë më profitabile dhe shumë më produktive. Kjo është baza e edukatës ndaj fëmijët e ndaj anëtarëve të familjes. Pastaj ka përmend, domethënë, lidhe me respektin edhe një dy ditë të tjera që kena fol për to, edhe thash, edhe më herët edhe thash evrejm se është interesant pse Buhariu rahimullah von e përmen këto dy hadithe në këtë kapitull. Hadithi i radhës është hadithi Abdullah ibn Amrit radhiyallahu ta'ala, që thotë ka ardhur tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka thonë: "Ja Rasulullah, kum ardh me ta dhon besën për më shpërngul me ardhë ti. Mir, po i kam lënë dy prindit duke qajt." Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ktheu ta ata edhe bëni me qesh, qysh i ke bën me qajt, shko disponaj." Tash, me boj i gjithë të këpëgamberi s.a.s. a është punë e mirë? Po, këtu po dhe mësë bëhë këtë punë mirë. Po të ngë babën, baba dhe mësë bëhë i gjithë, mësë shkët e pejgamberi, po dhe të ngëje. Po mirë, kaptinë është me ngu pejgamberi në përë. Qysh me lidhë hadith me kaptinën? Është feku i Bukhariu të rahimullat, që ka ditë qysh me për hadith, në përë. Se nuk ka veç thjesht me përmend një hadith. Më thonë kush ka hadith për këtë punë? Po sa i ka hadith, po vetëm përdor hadithin. A din ku ka vënë hadithin? Kjo është shumë e rëndësishme, vëllazër. A shikojnë aspektin e Ahmed Buhariut, ai më thonë sikur të pas kundërshtim mes hadithit dhe kaptinës apo. Meqenëse është hadithi vijus, do hadithi i Abdullah ibn Amr gjithashtu transmetimi tjetër se ka ardhur në një tek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe ka dashur shkuën në xhihad. Me marr pjesë luftë me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, kjo punë e madhe është. I ka thonë pejgamberi sa ai ki gjallë prindrit, ka thonë po, ka thonë fe fihi me fe gjahit, s'ka po gjihad me ta. Pa mirë, gjihad me pejgamberi sa punë e madhe, me konë pjesë me ta. E pse këtu pejgamberi sa se kalon këtë njëri me zbatu një ibadet, po e ka këtë e për të ti. Pa shumë arsujet në për të zërë.
edhe ka lidhje me kapitullin për shkak se fillimisht do më na tregu Buhariu rahimullah se edhe respekti ndaj prindërve është ibadet. Apo e kur mos tuj tu i respektu prind me ta po i bëjdo ibadete, e këtu që e të bote, e këtu është ibadet. Edhe ibadetet kategorizohen, nuk kanë këtë nivel. Prandaj, ka mundësi që shpesh herë respektin dhe i prindrëve me kënë më i vlefshëm se shumë punë që neve në duken që ndeshme. Neve në duken, kjo punë e ma dhe ka sa pësa i, po në momentet caktuara, ndërthonat caktuara, respektin dhe i prindrëve më tjetë shumë më i vlefshëm se që i ibadet. Prandaj nga fiku i besimtarit, nga njohja e fesë që du të pasë besimtarit është, njohja e kategorizimit të veprave. Jo me konë punët e i badit me ufëri, me emocione. Kjo ka sevap, kjo mirë, e me lënë mungë ato që të matë noje, jo, ka dalë. Do të me ditë që shme i kategorizu. Në basë të vlerësimit vetarë. Ka mundë si një vepër që, në esencë, është më pak e vlefshme se tjetra, po në rëthanë caktuara bëhet me e vlefshme. Prandaj vlerësimin e punëve dhe kategorizimin e tyre duhet me bo kush? Dituria, feja, jo emocione dhe ufëria, pëtë. Prandaj, shiko, thot kjo, pejgamberin, për shambull, mos të kesh jep këtë përgjit pejgamber, sa më këti njërë, thot. Kjo njërë me metë të përnë të ti, qka kesh njëmi thonë njërës të tjerë? E ke lonë pejgamberin për përnë, po thot, baba, mos shkon gjihad, e ti për shkon, ku ke pa këtë punë? Qka, gjihad, e është kur të njërë? Ka dalë, ka dalë. Si kjo është punë feje, kjo është punë emocioni, kjo është punë euforie, kjo është punë ondrash. Kjo punë regulli. Andaj, ka raste, kur nuk dëgjohen prindit, por ka raste kur obligohesh me dëgju. E kur jenë këtu? E po, tash kur jenë këtu të mingu djetarët, që në spjegujnë basë të fesëve. E para, e dyta atë në vëzër, pejgamberi sa më ka onë, fe fihi me fe gjahit. Gjihadi është kategori. Nuk ka veç me a këthy tytën armiku të apëm, edhe këtë duhet me bukur kërkën koha. Mirë po, gjihad është edhe kujdin e përndve. Sa të duhet pak një përpik, një farë lodhje, kanë qefe, kanë teke, veç një kujdin në moshë tyme, do është një farë lodhje, do është një farë lejtë gjihadja. Pandaj, aty ka gjihad, aty ka sevap, që pekam është një ka thonë, respektaj edhe kështë më ratë. Pandaj, Buhari këtë është me thonë që, kjo është kompletimi i mësimit të vëzën apëm. Nuk duhet me e kundështu urdhën e Allahut duke i respektu prindet. Nuk duhet. Por për këtë duhet me vete me dit nga se thot Buhariu rahimullah me hadith viu se ka mundësi që në emër të kujdesit për urdhën e Allahut mos me i respektu prindrit e keme qenë pasaj kundështim me urdhën e Allahut. Po ka njerëz që se ngon babën ato. Pse se ngon babën? Pse Allahu po thotë kështu. Ka mundsi. E Buhariu po nuk ka çështë gjithmonë. Ka mundsi kartë duket që kjo është urdhni i Allahut e se ngon prind për këtë punë. E kjo më qen pastaj në kundërshtim me urdhën e Allahut. Çe shembull, njëri ne ka kthy pejgamberin pe xhihadi kanë shkuar me prind për xhihad. A ka mundsi? E ty kanë njerëz duket se kjo punë është sevap apo punë e mirë, por mund të jetë kundërshtim me fen apo. A e gjithë mund me pasë kujdes, me pyjt, apë. Ka njerë që kundërshtujnë prind, singojnë prind, a me se kjo s'falet, apë. Qa ku kallin që s'falet, apë. Qa ku kallin që i mësë me kun hejtë musliman, sështë, apë. Do të mësojmë respektin dhe i prindit që së musliman. Ska gale feja ati kuptim të respektit, apë. Obligimin besin, respektin betet. Pa e ka njerë që në emën të mos, në emër të adhurimit kënse, e në emër të nështimin dhe Allah të barekotala, i kundërshtujn prind të vet, apë. Zotim ka me ngu Allahun, sahi, me ngu Allahun. Mirë, po, a e sigur se që tash këtu kuspingam prind jetu i ngu Allahun, a e sigur? A e të përdo të me vetë, me konë në regullë. E pejgamberi sasën e ka këthuj pej gjihadit, i ka onë, ti me unë mësë hajde me liftu. A din që ka të bonë, mësë përshku me pejgamberin gjihad. Me rujt pejgamberin a.s. Me mbrojt fejen, me mbrojt venin, me dinin me rujt. Ka onë tezë, shka me prind e tu atje. Do onë, po më i ke marë puna që, edhe obligimet madhore nga një herë me marë formë tjetër të veprimit e praktikës kur bie fjala për respektin e prindërve. Kjo është punë e madhe, kjo është fikë i madh që Buhariu ka më mësua. Të kallaj më thon, mos e ngon marrëse. Zot a ngon ai zotin, s'e ngon zotin. Azi mos e ngon prindër. Ka dalë, nuk ka punë ashtu. Ka dalë. Ka çështë që duhet me pas kujdes apo.
Kur kanë nevojë për ty ndoshta edhe disa punë që ty dukun që me sevap të madh duhet më lënë. Më ngu prind apo. Edhe kur ka punë me sevap. Madje kur mund të jenë punë obligative. Për gjitha këto duhet me pas mësim e me pyet, jo me bëu njërin krye vetë apo. Me marrë veprime të njëanshme. Në emër të ndërtimin e Allahut te barekotala. Prandaj ka kufi, por duhet me njoft këta kufi. Këtu janë disa prej haditheve që Buhariu rahimullahu ka përmend dhe domthon vazhdon tutje me sqarimin e kësaj teme të rëndësishme, duke tash detajzuar edhe edhe ato ndoshta rastet më ekstreme të raporteve ku prindi mund të jetë i dhujtar e mund të jetë pabesimtar, e si duhet më usilë në këtë rast me prindit kur edhe theja të bën me dalu komplet për i ty në Allahu Gjellewa në ruajtë. Për sot ka që të në vëzër, Zotë i shpërblevë, Zotë i ndëroftë, Allah në ruajtë nga ato gjunaat mëdhaja, nga ato punë këqija, e nga mundësoftë Allah që të jemi gjithmonë të angazhuar në punë të mira. Wa sallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ala taslimin katira.